Mirë se erdhe në Food Chip Show. Përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhe Arjanet, si e? Mirë, faleminderit. Si kalon ai lodh? Faleminderit. Tash ne ishim dilemë, me të thonë drejtë, s'kemi folur shumë përpara. Qartë. Nuk e di, a je i lindur apo i ardhur në, çfarë dim që nga gjuha, po flet shumë mirë. Duket i ardhur apo jo? Jo, jam i ardhur, në moshën 30 vjeçare kam ardhur këtu në Zvicër. 30 vjeçare kam ardhur. 30 vjeçar ja, do në moshë madhore pas ka në Zvicër. Po. Okej. Kështu që tash po i bëj gati 20 vjet këtu. Gati 20 vit, pse më gati 50 vjet të shkruaj. Po. Ma i ri po duk. Po dogesh valla. Po dogesh aty kam qysh po 20 vit. Unë do sa më thon 30 vjeç ke ardhur, tash mund të kesh një 9 vite në Zvicër, ky. Faleminderit për komplimentin. E kam parasysh një darkë. Bravo, hajde. Jo, ta bëj edhe për kompliment. Bani edhe ti kompliment të fitoj dy darkë. Bravo, shumë i ri po duk. 2 darkë ai fiton. Bashk. Stafja, po tani darka. Bani ke kompliment ndoçi me Një orën e darkë. kompliment, një darkë. Që 20 vite në Zvicër, Gati. me gjuhë që a din Po të them drejtën, nuk mund të them se jam ndonjë nivel të lartë, po profesioni jonë është i tillë që, si të them, në teatr mësohet teksti, në film mësohet teksti, interpreton atë tekst që e ke, edhe kështu që për drejtimin ton do të thoja nuk është aq problem, se pastaj kemi edhe ndihmësa që kujdesen për pastërtinë e gjuhës gjermane, kështu me radhë. se ti punon edhe si aktor këtu në Zvicër. Po, A ke pas vështirësi tekstet me mësu përmendsh në gjuhë tjetër? shife, është vështirësi, them drejtën, sidomos kur bëhet fjalë për tekste të cilat ta marrim rastin konkret, për shembull teksti i Shakespeare-it ose teksti i Schillerit, ata kanë një stil të posaçëm, kanë një stil të veçantë që duhet me të vërtet t'i përkushtohet ndryshe, se është vështirë edhe për vetë zvicranët dhe gjermanët, se është, si të themi, komplet një gjuhë tjetër. Gjuhë e vjetër. Gjuhë e skenës, themi kështu, ose gjuhë e veprave, gjuhë dramatike. Në gjuhën standarde, domethënë, jo në dialektin e Zvicrës. Jo, për shembull Wilhelm Tell, Shakespeare, Wilhelm Tell i Schillerit, më falni, luhet në gjuhën e Schillerit. Gjuha e Schillerit dallon, domethënë, nga gjuha e sotshme gjermane. Sigur kene që është gjuha e Nolit ose të veprimtarëve tanë më të hershëm, do thonë dallon komplet ndryshe. E para Nuk se është kjo gjuhë që e flasim sot, domethënë. Para se marrë në Zvicër, gjuhën gjermane se ke ditë. Jo, absolutisht jo. Arjanet, 30 vjeçar. Po. A dha baba aty sikur ne tjerëve ti bën letrat apo çysh sherdhen në Zvicër? Fati, shife, unë e kisha njohur gruan që kam tani, e kisha njohur më herët, pastaj ndikuan disa rrethana, situata politike, si themi, koha e pas luftës në Kosovë, pas luftës në Maqedoni, edhe them të drejtën, jo që nuk e shihja perspektivën time në Maqedoni, pasi që mund të them se deri në atë kohë kam qenë i privilegjuar, se isha asistent profesor në Universitetin e Tetovës. Okej. Punoja me kontratë në vepër në teatrin kombëtar të Shkupit. Okej, bravo. Edhe Pra, me pak fjalë kërkoja diçka të re, themi kështu me fjalë tjera. Me vërtet. Bukur. Veç dasha me ditë 30 vjeçar me lshu një vend, me ik një vend tjetër, a ka qenë e vështirë për ty? Ka qenë shumë e vështirë, Dhe sa vite ka i pas vështirësi për me marrë veten, sepse për mendimin tim largohesh nga Ballkani, jeta Ballkanit, sepse Ballkani ka jetë. Absolut. Këtu ka punë. Kjo është këtë dilema. Në Ballkan bën jetë, edhe bën të punë sa për me jetu dhe mirë, jo kesh. Dikush e kap veten mirë, dikush se kap hiç. Absolut. Kurse këtu, për mendimin tim, njerëzit që vinë nga Ballkani, përveç atyre që i kanë punët atje shumë llom, ata këtu nuk e ndjejnë presionin e stresin e gjonat, se kanë nevojë me punu me marrë veten. Po një njeri që ka një standard atje, dhe vjen këtu, fillimi është pak depresion, me integru në këtë sistem të Zvicrës, sepse nuk jemi mësune para se kemi kulturën e Zvicrës, as të punës, as të takimit, as të mënyrës jetesës, as të mënyrë. A ka qenë vështësi fillimi për ty? Shife, them të drejtën, ka qenë vështirë, se çdo ndërrim ose çdo fillim i ri ka vështirësitë e veta, po në të njëjtën kohë është edhe një sfidë.
Kështu që unë e zgjodha këtë si sfidë. Se si që ceka edhe më parë, unë vinja prej një pozicioni, themi kështu, kogjat të favorshëm, si që ceka isha asistent profesor në Universitetin e Tetovës, i angazhuar në teatrin kombëtar të Shkupit, kishim bërë disa gjirime filmike, disa filmat metrazhit gjatë, metrazhit shkurt, në Maqedoni po flas, po. Edhe pastaj arrita me një pikë ku doja diçka tjetër, doja një ndryshim për veten time, po. Po, ama ndryshimin e gjetën në Zvicër ti, po a ishte vështirë mu integru në hapat e Zvicrës, sepse Zvicra e ka një tjetër sistem, pra. Absolutisht është e vështirë, po nëse ke qëllim në jetë, nuk është që të ka mundu pra ty. Absolut jo. Nuk ka mundu. Normal, se si që cekam edhe më herët, gjuha e bënd vetën. Okej, qa punove masi erdhe si asistent profesori e Universitetit Tetovës, qa ishte puna jote e parë në Zvicër? Puna ime e parë në Zvicër ka qenë u punësova në një fabrikë. E kuptën tash? Po. Kjo është ideja, atë po them, a e ke pas vështirë, sepse ti ke qenë në teatr, ke qenë asistent profesor, ke pas një jetë pak më ndryshe, vjen në futesh në fabrikë. Absolut. Kjo është diferenca, ka qenë e vështirë për ty? Ka qenë e vështirë, po të them puna është. Puna duhet respektuar, qoftë punëtori i fabrikës, qoftë punëtori i ndërtimtarisë. Definitiv respekt për çdo punë. Edhe po si të them, për mua personalisht ka qenë se ballafaqohesh me një, si të them, me një nivel të njerëzve që janë pak më ndryshe, mendojnë më ndryshe, janë popull tjerë, janë kultura tjera, po unë të them të drejtën e kam shfrytzuar këtë për favorin tim. Kam njohur kultura ndryshme që nuk i kisha pas idenë, për shembull, se si funksionojnë ata, si mendojnë ata, si veprojnë ata, edhe kështu që të gjithë këtë situatë, ndoshta të pa lakmueshme për mua, e shndrova në favor timin që për të ardhmen e kam pasur shumë ma lehtë të integrona edhe në jetën zvicrane. Sa kohë do desh me mësu gjuhën të puna, mu marrë vesh në fabrikën punën e parë që ke marrë në Zvicër? Them të drejtën, mua më zhdesht 5 vite vetëm të vëzhgoj. Vetëm të vëzhgoj? Të A vëzhgoj. ke pas probleme gjatë këtyre 5 viteve nga pjesa tjetër e stafit, fakti që s'ke ditë gjuhën, fakti që ke ardhe i rinë punë, diçka? Jo, të them të drejtën, nuk jam di indiferencë. Neve shqiptarët e kemi krenarinë dhe e vlerësojmë vetën. E sot kur e merr rrogën në fund të muajit. Arjanit, edhe i kje bo do pare, i kje shparit do pare, besoj i kje shparit do pare. Qartë. Ku mendon mu knaq? Shife. Ku i harxhon ato pare për me ndjek kënaqësi për vete? Shife, nëse flasim për kënaqësi shpirtërore, kënaqësinë shpirtërore, sikurse e gjen në vend lindje. Pra, domethënë ti punon këtu, po shko kënaqesh atje, apo jo? Unë jam avanturier i jetës, themi kështu në thojza, se e kam si pasion, i kam pasion shëtitjet. Eksploroj shumë në përbot. Ku je ka në përbot, me qenë se? Po, për shembull, në pjesën më të madhe të Amerikës Latine kam qenë, në Afrikë kam qenë, në Evropë kam qenë në shumë vende, ku them, në vendet egzotike më pëlqejnë shumë. Zvicra, atë shion mu këna, atë ep nërsinë sikur këto vende tjera që përmena, apo jo? Shifeltin, nëse në Zvicra ka një problem tjetër që për neve është e panjohur, po nëse je në Zvicër i integruar si që duhet, dhe nëse bashk punon edhe bashk jeton me Zvicran, beso se edhe jeta e tynëve nuk është ashtu si që mendojmë neve. Jo, nuk e mendojmë keq. Thjesht ai e futur në botën e tyre, sepse jetën e kanë shumë mirë. Mendoj se jam futur, se për të futur në botën e Zvicranëve është pak e vështirë për neve, se ne vim nga një mentalitet komplet. Pyetja është, kur e merr vendimin unë kënaq me familjen tonë, Arjanit. Po. A mendon mu kënaq në Zvicër, pra me shku në Alpet e Zvicrës edhe mu skiat këtu e me shku në për vende që i ka të mrekullueshme, apo thuhet ti, jo, gru, hajde ikim dikun tjetër sepse çatje kënaqna? Shife, edhe kjo e para edhe kjo e dyta. Të dyja bashkë. Të dyja bashkë, se edhe Zvicra ka disa
disa momente ku njeriu vështirë gjen në vende tjera. Se për shembull turizmi ndimëror nga krejt bota preferohet në Zvicër. Edhe prandaj unë kam pasur fat edhe jetoj në kantonin e Urit, kështu që aty afër kemi Andërmatin. Kam pasur fatin ta shijoj edhe Engelberg, një vend shumë turistik ku atje kemi pasur shfaqjen e Vinetus, një projekt jashtëzakonisht i madh, llogaritet ndër projektet më të mëdha në Evropë, në open air kështu teatr. Edhe beso se bukuritë e Zvicrës është vështirë t'i gjesh në vende tjera. Janë bukuri natyrore, edhe falë domethënë filozofisë zvicrane për natyrën, kanë arritur akoma t'i mbajnë në këto nivele që janë sot, edhe vizitohen domethënë nga vizitor ose turist nga gjithë bota. Qysh ke arrit me dalë prej fabrikës, masi që ke ardhur këtu në Zvicër, në teatr zvicerane? Rasti është mbreti i botës, thojnë të ne. Isha në kurs të gjuhës gjermane, edhe rastisht në bisedë kështu me profesoreshën e gjuhës, po më tregon ajo se në teatrin e Urit është Telspiel, luhet që 125 vjet vetëm Wilhelm Telli është një hero nacional zvicran, edhe kanton Uri domethënë njihet nga historia e Wilhelm Tellit. Aty ku është edhe themeluar Zvicra. Edhe në bisedë sipër po më thot se unë njoftuam e dinte se çka punoj, çka jam me profesion, edhe po më thot ta ke ndëgjuar është një shfaqje si vjet luhet, domethënë se Wilhelm Telli luhet një herë në 4 vite në teatrin e Urit, edhe po më thot vitin e ardhshëm do të luhet atje. Thash po, kisha pas dëshirë të takoj dikën edhe të bisedoj nëse ka mundësi të integrohem në këtë projekt, megjithse ishte pak si vonë, se castinget... A ti e në kali aty mrapa? Cili? Jo, a ti ke hypë në kali pa më nda? Jo, se kuptove pyetje, nuk thash a ti e kali, po a ti e në kali. Pak me dramatizu. Se të thot, sikur ai Ramiz, se tha Ramiz kryetari i Dornazë, Ramiz Ladrozi. Ramiz Ladrozi. Delja me gjeni në foto, tham, të shëndelia gjeni. Pak me të dramatizu. E fort ishte kjo. Kjo është shfaqja ime e dytë, domethënë në teatrin e Alldorfit, këtu kam pasur rol kryesor. Çfarë roli ke pas? Tu kam luajtur antagonistin e Wilhelm Tellit. Fogti, që që pa? Langt Vogt Gessler. Edhe ka qenë një, si të them, një sfidë në vete për mua, se ishte hera e parë të luash në një shfaqje historike zvicrane. Okej. Edhe për mua ishte vërtet një kafshat që jo që nuk muja ta përbi, po i kushtova shumë rëndësi që, si them, se ishte për mua hapi i parë i rëndësishëm për të integruar në kulturën zvicrane, ose në teatr, më mirë thënë, në teatr të Zvicrës. Qysh ke bashkëpunimi me aktorët zviceran? Edhe a ka ndonjë dallim mes teatrit shqiptar edhe teatrit? Sheve, dallimi është shumë i madh, sepse unë në Zvicër praktikoj teatr të stilit ensemble. Në këtë teatr, domethënë, pjesëmarrës kanë qenë diku mbi 100 aktorë që kanë qenë në skenë. Kuptohet, nuk janë gjithë profesionistë. Ju e dini se në Zvicër kultura çmohet shumë edhe ke një, si të themi, ke një disa aktorë që këtu quhen lion, ndoshta ata kanë shumë më shumë role se unë si profesionist, po si amateur i bjen lion, ha? Lion, po kanë përvojë shumë të madhe, kanë për shembull 30, 40, 50 role në teatr. E kanë edhe si hobi, po këtu kanë, shumë thonë, një gradë speciale quhen lion. Nuk janë as amator, as profesionist. Ti vjen nga teatri Maqedonisë Veriore. Ashtu. Ke studiuar diçka për art apo po unë kam studiuar, i takoj gjeneratës parë, faktikisht studentëve të aktrimit pranë Universitetit të Tetovës. Dhe pas kryerjes së fakultetit kam qenë i angazhuar në po të njëjtin fakultet si asistent profesor. A të ka ndihmu ty pjesa e atij për të integruar këtu, apo ka pas diferencë madhe mes njëra tjetrës? Ka ndihmu shumë. Baza është bazë. Baza është bazë. Baza është bazë. Tash
përvoja e bën vetën, unë nuk kisha përvoja të tilla, të themi të luash me ensemble, se ke neve praktikohen domethënë shfaqje me aktor me numër më të vogël, edhe për shkak të buxhetit, edhe për shkak të kushteve, edhe për shkak të shumë rrethanave tjera, domethënë që i kemi fatkeqësisht kene. Këtu nuk janë ato rrethana, funksionon ndryshe, çmohen ndryshe sendet, edhe kështu që ka dallim, po baza është bazë, absolutisht. Me krahasu e teatrin në Shqipëni, në Kosovë edhe në Maqedoninë Veriore, cili shtete ka, domethënë, aktrimin më të zhvilluar ose teatrin më të zhvilluar, a mundesh me krahasu pak? Sinqerisht nuk do të mundja t'i ndaja Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë, se neve kemi njëjtin brum. Unë i takoj gjeneratës parë, thash, kemi pas profesor nga Shqipëria, kemi pas profesor nga Kosova, e dim, unë kam studuar periudhën 1996-1999. Çështja e Kosovës ishte në atë periudhë shumë e ndërlikuar, kështu që shumë profesor të Universitetit të Prishtinës vinin në Universitetin e Tetovës, shumë profesor nga Universiteti i Tiranës vinin në Universitetin e Tetovës, kështu që unë mendoj se neve kemi të njëjtin brum. Edhe fatmirësia, të më thonë, fatin, këtë fatkeqësi që na ka ndodhur neve, po flas edhe në sferën tonë, është se neve kemi pas vërtet profesor dhe aktor të mrekullueshëm. Edhe jo rastësisht sot shqiptarët kanë aktor të jashtëzakonshëm. Si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni. Edhe këto neve jemi faktikisht produkti atyre gjeneratave që kanë punuar me tamam. Bukur, Arjanit, sa role ke luajt, edhe në sa filma ke luajt deri tash, edhe sa role në teatr ke luajt? Shife, unë këtu në këto rolet ka shumë role që kam luajtur, por se të them të drejtën edhe nuk i di gjitha. Ke shumë. Kem shumë i sinqert, se në Maqedoni kemi bërë prallat e para shqipe të filmuara. Janë prallat e para në trevat shqiptare shqipe. Kemi bërë me të ndjerin profesor Sefedin Nuredinin. Kemi bërë filmin e parë, domethënë ne shqiptarët e Maqedonisë, Shiu me gjak, ose e marrur nga Luto Fukaraja, motivet e Luto Fukaras, edhe aty kam pasur rol kryesor. Në Zvicër kam funksionuar pak më ndryshe, kam pasur komoditetin të zgjedh projekte, se të luash për shembull në shfaqje nacionale siç është William Telli, nuk është lehtë. Absolutisht. Të luash për shembull në shfaqjen e Vinetus, ka qenë hera e parë domethënë në Zvicër, edhe në Evropë me këto përmasa që është bërë në Engelberg, me një staf të jashtëzakonshëm, me një buxhet të jashtëzakonshëm. Edhe ka qenë domethënë një ndër projektet më të mëdha në Evropë sa i përket temës Western ose Vinetus. Çfarë roli ke pas në Vinetu? Në Vinetu kam pasur rolin e krye familjarit të fisit indian. Kemi qenë domethënë unë, Ribana edhe Vinetu edhe Amerikanët në pjesën tjetër, se kam qenë pjesë në Vinetu 2. Se në Zvicër është bërë domethënë Vinetu 3 herë, Vinetu 1, Vinetu 2 dhe Vinetu 3. Aktor edhe producent ka qenë Tom Walker, që ka qenë domethënë aktor i filmit të Vinetu të parë që është bërë sa i përket Vinetus. Pastaj projekt tjetër është hera e parë domethënë Shakespeare që është luajtur në patinazh akullit. Kam qenë në atë projekt dhe aty kam pasur rol kryesor. Kam luajtur Orsino. Pastaj ka qenë gjithashtu në teatrin e Lucernit Freilich-Spiel, ka qenë në Das Wetterleuchtet, edhe këtu vlen të theksohet se komplet shfaqja është luajtur në liçenin e Lucernit, e ke parasysh që janë bërë hyrjet me anije, është luajtur në ujë, ka qenë një spektakël i vërtet, edhe si them, janë momente që ndoshta vështirë do t'i kisha përjetuar në ndonjë vend tjetër.
Këto janë Kjo bia këtu mrapa kush është që e ke përqafu kështu? Kjo është Das Luftschiff, kjo është ka qenë një shfaqje ose një përpunim themi më ndryshe i veprës së Shakespeare-it nga dramaturgu shumë i njohur zviceran Thomas Hurliman, i cili ka rrëmbyer shumë çmime këtu në Zvicër. Ka bërë dramatizimin e kësaj vepre. Kjo është shfaqja Das Luftschiff, edhe kjo gjithashtu është luajtur në teatrin e Lucernit. Tash duke njohur mentalitetin shqiptar që mbizotëron xhelozia e këto gjërat tek ne, a ta ka leju shaci këtë lloj përqafimi, Arjanet këtë gjë kështu apo i ke thonë është pjesë e filmit? Them të drejtën, Se ka herë mundet me nis si pjesë filmi e përfundon si pjesë Arjaniti. Apo nuk e kam atë defekt profesional të themi kështu. Mundohen ovo. Se e nis si pjesë e filmit e të pëlqen e jetë çashtu tani. S'dinas mundo mo. Jo, altin them të drejtën, pa mbështetjen e shoqes time Anita. S'do kishe mujt marrë, absolutisht. Ta arri këtë sukses edhe e falenderoj jashtëzakonisht shumë se Po do të më luajtë në pjesë tjera, do të më falendëru patjetër ne. Patjetër, jo po. Vazhdu prapë luajë. Politik. Pa e falendëruar se më shkute pjesa tjetër. Jam kurioztar me ditë diçka, Areni. Ti jem i sinqert, sipas mendimit tim në vendet tona apo në Ballkan, duke po flas për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, njerëzit më të më të papaguar apo më të varfër janë artistët në përgjithësi. Sakt. A është të vërtet? Sakt. A paguhet arti në Zvicër? Konkretisht aktorët e teatrit. A paguen për këtë shfaqje? Paguhen edhe ata paguhen shumë mirë. Paguen shumë mirë. Këtu funksionon pak më ndryshe, thash ka rregull, ka hierarki, ka shtet me fjalë tjera. Kene është për të ardhur keq, sepse artistët në përgjithësi, po flas për teatrin, artistët e filmit dhe të teatrit, nuk janë të vlerësuar ashtu siç duhet, si nga shteti, si nga si them ministritë përkatëse, si nga institucionet që duhet të merren me këtë. Po mund të them edhe diçka me fatkeqësi këtë po e them me fatkeqësi. Si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni, keq përdorimi i mjeteve buxhetore sa i përket kulturës. Pra ka buxhet, po bëhet keq përdorim thoti. Altin nuk e ke idenë sa pare derdhe në kulturë kene. Tek ne. Domethënë, edhe ja ta qartësojmë. Arjanit se është shumë e domosdoshme me thonë se arti me vra artin ke vra veten, ke vra shtetin, ke vra kulturën. Pra ka buxhet, unë mendoj. Por keq përdoren. Unë mendoj. Ti mendon ashtu? Unë mendoj, po them me fatkeqësi se çështja e festivaleve, çështja e projekteve filmike, çështja e projekteve teatrale është bërë biznes në kohën e fundit, po flas me aq sa di dhe me aq sa kam kontakt unë me pjesën tjetër të Shqipërisë etnike, themi kështu. Pse po e them këtë? Unë kam qenë gjithmonë me kolegët në për biseda kështu bilaterale dhe mbas premierave edhe me funksionarët të institucioneve. Kur e di për shembull se buxheti për kulturë, kushtimisht po them, për vitin 2025 në Maqedoni është 2 milion, 3 milion. Po flas për Zvicër nuk është shumë, se për shembull këtu një shfaqje ka këtë buxhet, po flas për tregun tonë. Nëse Kosova i ka 2 milion, 3 milion, 4 milion, tash nuk e di unë sakt sa, po sigurisht në 2 milion nuk është. Nëse Shqipëria Altin e ka 2 milion, 3 milion, 4 milion, ose nuk e di unë sa, do me thonë ti i ke në start diku 6-7 milion, 8 milion. E ke parasysh se nëse bëhen çdo vit grumbullohen këto para për një projekt ku do të merrshin pjesë gjithë aktorët, po flas gjithë aktorët, Shqipëria, Kosova, Maqedonia me i marr krejt aktorët, ndoshta dalin 100 apo 200 veta. Për një projekt filmik, a mjaftojnë, nuk mjaftojnë. E ke parasysh sa do t'u shtinte përpara
filmi ose teatri shqiptar. Absolutisht. E keqja që mendoj une, fatkeqësisht, është se në Kosovë, Maqedoni dhe Shqipëri sponzorohen shumë projekte të vogla që mbahen premiera të mbyllura, e ke parasysh, edhe bëhet derdhja e buxhetit edhe nuk shifen domethënë suksesi ose veprat ose vlerat që duhen të shihen. Kjo është edhe një mënyrë ndoshta e keshpërdorimit, ëh? Pikërisht për veprat vogla që shihen. Pikërisht për këtë po e them se neve kemi pasur shumë skandale edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri sa i përket domethënë keqpërdorimit të buxheteve. Po unë nuk jam person adekuat për ta, unë po flas, si themi, të ne nga zemra e plas, se e di se kemi aktor të mrekullueshëm, aktor të jashtëzakonshëm, kapacitet regjisorial sa duash, ke mbështetje në institucione, nuk mund thesh se nuk e ke. Po vetëm të filtroheshin këta mjete në projekte të mirë fillta. Absolutisht. A je optimist për të ardhmen, a beson që ka më ndryshu kjo? Unë besoj se do të ndryshoj se koha t'i sjell disa nevoja. Nevoje kohës është që shqiptarët të bëjnë diçka më të madhe. Edhe unë besoj mas 100 viteve ka më bëj farë ndryshimi marash. Mas i të kalon 100 vite tjera. Uroj jo. Jo? Uroj jo. Se më shumë po. Uroj jo se shife. Më shumë se 100 vite ke nëse neve kemi qenë shumë më mirë më herët se tash sa i përket kësaj sfere. Se kur ka fillu ky keshpërdorimi? Cilet vite? Unë po flas për këta 20 vjet të fundit që unë i dije, ke parasysh, që unë kam arritur t'i kuptoj disa sene, që unë kam arritur të veproj. Domethënë në kohën kur e kemi marrë vetë situatën në dorë ke fjalën? Jo, vetë neve kemi marrë, po përpara është punue pa hile. Përpara është punu pa hile, është seriozisht është tentuar me ato mundësi që kanë qenë, ti sot i ki, edhe sot i ki domethënë filmat që kanë qenë para 30-40 viteve, domethënë xhiruar edhe sot shikohen edhe sot ka një farë vlerë dhe ka një farë mesazhi. Absolutisht. Po absolutisht. Sidomos filmat e vjetër sot kanë më kuptim se sa ato që realizohen sot. Po pikërisht për atë po të them. Shumë e vërtetë është. Shumë e vërtetë është. Arjanit, sa punë tash 19 vite ke ardhur në Zvicër, sa punë ke filluar në fabrikë, pra ke punuar në një fabrikë, sa punë ke ndruar deri sot prej që ke ardhur, pra 19 vite, dhe cila është puna që bën aktualisht, përveç artit? S'kam ndruar të drejtën shumë punë, se unë kam qenë i përqendruar në familjen, në punën që kisha edhe në profesionin tim. Paralelisht me teatrin edhe filmin, unë e bëj edhe jam udhëheqës i repartit në Nespresso Cafe Kapsel, edhe ata e bëj punë. Paralelisht asaj pune domethënë e bëj edhe teatrin. Po të mos ishte kjo puna që kisha, nuk do ta kisha këtë sukses. Se nuk do të mundesha të bëja përzgjedhjet e projekteve. Se po të jesh i kyçur në një teatr në Zvicër, se në Zvicër thash funksionon krejt ndryshe. Këtu ke kontratë pune, rinovim të kontratës në çdo teatr çdo 2 vjet. Por atë është edhe suksesi. Nuk ka zonë komoditeti sa i përket punës së aktorit këtu në Zvicër. Aktorët profesional, shumica e aktorëve profesional në Zvicër punojnë si aktorë pavarur. Suksesi mund të arrihet, unë mendoj, suksesi mund të arrihet vetëm si aktori pavarur. Pse po e them këtë? Po e them këtë se në Zvicër nuk është se dallon komedit sa, domethënë, po nuk je aktor i suksesshëm, nuk mund edhe të paguash sa duhet, se këtu paguash domethënë me minutazhin sa je në skenë, paguash me reprizat e shfaqjeve, jashtë kontratës kryesore që bëhet domethënë për projektin si projekt. Okej, bukur. Në Zvicër, në qoftë se je njëri i suksesshëm apo i talentuar, zviceranët ta japin dorën apo të shkelin? Po. Ta japin dorën. Ta japin dorën. Tek ne, nëse je i suksesshëm dhe i talentuar, ta japin dorën apo të shkelin? Shife, unë... Se këtu më duket është ndryshim 360 gradë nga njëra tek tjetra, në stadion. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Unë kam kuptuar që zvicerani, kur je punëtor, apo kur ke një talent, vjen thot bravo qoftë, ta jep dorën edhe të suporton me hec. Absolutisht. Kurse tek ne, kur e shef që tu punu, apo ke një talent,
mundohet me shkel, me tul, që mos me të lënë mu rrit vetaj personi. Jo vetëm ajo, po të ne është edhe shumë lufta për ekzistencë, Altin. Si që ceka dhe më herët, se ke ne arti ka rritur në atë pikë që nuk duron më. E ke parasysh sot një angazhim i një aktorit të mirëfill që ka 20-30 vjet karrierë, sot angazhohet për shembull për një shumë simbolike. Absolutisht. Këtu nuk guxon ajo të ndodhë. Nuk guxon ajo të ndodhë dhe prandaj në disa momente unë i kuptoja kolegët tanë atje. Është edhe lufta për ekzistencë. Se ke edhe shumë aktorë që nuk e bëjnë punën e aktorit ke neve. Ke shumë që kanë kryer akademinë dhe nuk janë të punësuar, punojnë me projekte. Në Shqiptari ki thënë, janë diku afër 100-200 aktor, mi mledh këtë Kushtimisht parafërsisht. Si është konkurenca këtu në Zvicër? A ka aktor të mirë edhe a janë shumë? Aktor ka edhe janë sinqerisht shumë të mirë, janë shumë profesional, edhe e vlerësojnë edhe e çmojnë punën. Unë me aq sa kam arritur të bashkëpunoj me aktorë zvicran, më kanë lënë përshtypje jashtëzakonisht të mëdha, e jashtëzakonisht mira, janë shumë profesionistë, e vlerësojnë edhe e çmojnë atë punën që i detyrohen. Janë profesionistë. Janë shumë profesionistë. Kur ke ardhur në Zvicër si 30 vjeçar, a kishe besuar që kemi marrë pjesë në këto teatrat këto janë për ata që se dinë teatrat më të mëdha që e ka ky shtet. A kishe besuar që kemi arrit? Shife, unë jam optimist si natyrë. Qëllimet kanë qenë këta. Jo vetëm qëllimi im personal, po neve e dim se fatkeqësisht në një periudhë jo tani më. Për fatin tonë jo tani më jemi njohur për shumë vepra tjera. Shqiptarët në diasporë individualisht kanë arritur shumë. Sot kanë në gjitha sferat shqiptarë të suksesshëm. Unë ja kisha qitë vetës si qëllim këtë, që mundohem ta hap edhe një dritare, sikur ju që e keni hapur një shpirt artisti gjithmonë pretendon kudo që të shkojë me vazhdu misionin e tij. Është shumë e vërtetë. Edhe unë Arjanit kur kam ardhur në Zvicër, gjithmonë e kam menduar dhe e kam ditur që do bëj diçka. Po se kam ditur çfarë do bëj. Dhe erdhi kjo që erdhi. Më falë që të ndërprerova, po isha me lidhje. Jo, ishte kënaqësi, ta ndëgjoj edhe rrëfimin tënd. Po them, ishte vështirë, po edhe në të njëjtën kohë edhe kënaqësi, ishin emocione të përziera. Bukur Arjanit, je i suksesshëm në teatr, në film, gjitha këto, je i suksesshëm në punë, në familje, i suksesshëm në udhëtime, po shetit që gjithë botën e gjithani. Kam dëshirë me ditë personalisht çfarë të bën të lumtur. Shife, lumturia është një term shumë i gjatë. Po se ke lumturinë bazë familjen, nuk mund t'i kesh lumturi tjera, as në punë, as në profesion, as në jetë. Do me thënë, lumturia bazë për mendimin tim, po flas personalisht se Arjanit, mendoj se është familja. Lumturinë time gjej ke familja ime. Ke gruaja ime, ke fëmijët e mi, ke nana ime, ke motrat e mia, ke vllau im. Bravo qoftë. Ke parasysh. Gjithçka niset tek familja, pastaj vijnë të tjera. Të tjerat janë bakshish më duket. Pikërisht, edhe profesioni im ka filluar nga familja. Se unë vin nga një familje që ka pasur aktorë të mëdhej. I ngjeri Sefedin Nureddini ka qenë njëri ndër ta. I madhi Mirko Gashi ka qenë njëri ndër ta. Familjar tu. Po. Okej. Më thënë prej feminisë e ke ditë që ki dëshirë me ndjek këtë drejtim? Nuk e kam ditë se do ta ndjek këtë profesion prej feminisë, po si dëshirë, si pasion e kam pasur si fëmijë. Pasi që them, edhe si fëmijë kam vizituar shumë shfaqje edhe në Prishtinë edhe në Shkup. Tash e kam edhe një pyetje tjetër Arjanit që jam kurioztar, gjithmonë duke dëgjuar rritu mendu vetë me vete dhe thëmë me mend çysh është e ardhmja jote. E studioj tash e them. Ti tash këtu je ndje rahat, po ndjesh rahat, paguhesh, kalon bukur, gjitha këto me radhë. Shpirtërisht them më përpara që ndihem vetëm vendlindje. Patjetër. Tani, si do jetë zgjedhja jote?
a është zgjedhja jote përfundimtare me u rikthy ku ndihesh mirë shpirtërisht, edhe me vazhdu jetën tënde dhe të fëmijëve tu, apo ke vendosur që të jetosh aty ku nuk ndihesh mirë shpirtërisht ndoshta, por ndihesh mirë artistikisht dhe ekonomikisht. Shife, unë nuk mund të them se tani më nuk ndihem edhe shpirtërisht mirë këtu, po jo si kene. Okej. Duhet jam i sinqert. Okej. Unë mendoj edhe kam në plan vitet e ardhshme të bëj diçka në Zvicër, si shqiptar i Zvicrës, për Zvicrën, të bëj diçka që deri tani nuk është bërë. Jam në proces. Kjo është diçka që do të tregohet, do është sekret apo Nuk jo? dua të ta them tani se mund që rrugës të Do bësh një diçka për Zvicrën. për Zvicrën. Pra një shenjë falënderimin besoj unë, mesazh. Jo, një shenjë faleminderimi, po edhe si shenjë faleminderimi, edhe si projekt që deri më sot në Zvicër nuk janë parë. Po flas për projekte filmike, Filmike, okay. po nuk dua të flas më shumë se jam rrugës edhe nuk di Apo na fut pjesë vëlla, na fut pjesë. po pse jo, patjetër me gjithë qef. Mos na lej jashtë në qoftë. Seriozisht se duen edhe njerëz si ju. Mendoj, dhash Zoti të realizohen, jam në disa bisedime me njerëz kompetent, Bravo. edhe uroj t'ja dalë edhe këtij qëllimi, Bravo. edhe ta përmbyll. Në qoftë se e ke qëllim edhe punon, absolutisht e arrin. Besoj nuk është diçka e paarritshme, duhen konsultime, duhen staf, duhet Buxhet patjetër. buxhet, edhe duhen edhe nuk duhen aq sa shumë sa siç mendohet këtu në Zvicër, sepse ne e kemi atë përparësi se neve e kemi edhe Kosovën, e Maqedoninë, e Shqipërinë, që mund të kombinohen. Mundemi bë kombinime edhe të lira. Për punë të mira. Përveç këtij projekti të ri që e të punu momentalisht, a ka ndonjë teatr që je pjesë momentan që mund me të pa njerëzit? Po, jam bisedime me teatrin e Lucenit, pasi vitin e kaluar isha në teatrin e Aldorfit, po ashtu shfaqja Wilhelm Tell, edhe këtu kisha një rol shumë të veçantë. Jam në bisedime me teatrin e Lucenit, po për shkak të këtij projekti 2025 kam vendosur që ti përkushtohem këtij projekti. Ka më një projekti i madh. Po, shive, gjitha këta projektet që kam marrë pjesë unë janë projektet mëdhaja dhe kërkojnë kohë. Një projekt zgjat një vit, se është ensemble projekt edhe është projekt që luhet domethënë jashtë, për shembull në Lucern, në Engelberg, Freilich-Spiel Lucern, këto janë teatra që luhen jashtë në open air, në ambient hapur. Me bu me rashi më kanë moti keq? Kemi luajtur edhe në shi. Si ju kanë kjo eksperiencë? Eksperjenca jashtëzakonshme, unë e ceka edhe më herët se nata e 12 e Shakespeare-it është luajtur në patinazh akulli në ambient hapur. Ka rastis, aq shumë shi ka ra gjatë shfaqjes që është desh të ndërpritet shfaqja për periudhë caktuar, domethënë 5 minuta, 10 minuta. Po ajo eksperiencë nuk harrohet se pat mi hin ndër stresit themi, edhe komplet stafi i aktorëve, e ke parasysh 70 aktorë, filluam prap ta mos të lajmë binën zbrast, filluam me këngë, me këngë zvicrane ta kalojmë, domethënë këtë situatë derisa u ndal shiu. Ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht e veçantë. Keni pas reagime pozitive nga publiku? Absolutisht, se Shakespeare hera e parë është luajtur në Zvicër në patinazh akull. Cili u kanë momenti më i bukur ose më i rëndësishëm në gjithë karrierën tënde? Shife, momentet më të Përveç asaj bukur. fotos më radhë. Përveç asaj, diçka tjetër. Momentet më të bukura në profesionin tonë janë në fund. Është publiku, vlerësimi i publikut. Domethënë, duartrokitjet frenetike që detyrojnë, domethënë nga 7-8 herë të kthehesh në skenë të bësh përshëndetjen me publikun. Këto janë momente sinqerisht që nuk harrohen. Edhe tu e ditë domethënë se nga vi ku luaj dhe për kë luaj. Dhe për sa kohë ke arritur? Bravo qoftë. Është një shembull shumë i mirë për integrimin e shqiptarëve këtu në Zvicër, me ardhë si 30 veçarë në Zvicër edhe me kanë pjesë, domethënë prej roleve kryesore në
teatrin më tradicionale që e ka Zvicra për heroin kombëtar. Pikërisht. A shumë arritje Shfaqje madhe. nacionale. Mirë, po mendimi im është Arjanit, mendim, jemi në minutat e fundit të intervistës. Ti ke ardhë sepse të rritesh në Ballkan. 30 vite është universitet në vete. Pikërisht. Apo jo? Ti ke ardhë shumë dimensional në këtë vend dhe e ke ditë ku me hyj, qysh me të bo, si me vepru. Ma merr menja po ti ishe lind e rrit në këtë vend se kishe pas sukses sepse problem. se kishe pas këtë sukses sepse problem. lindesh e rritesh tua kanë një drejtim, një sistem, Pikërisht. edhe punohet për një sistem, për një drejtim, me punu diçka, me marrë një shkollim, me u punësu, me marrë një rrogë edhe vazhdon. Kurse ardha nga Ballkani është një universitet plus Pikërisht. që të ka ndihmu ndoshta në këtë pikë. Bravo të qoftë për suksesin, vazhdo mos u ndal, mu më vjen shumë mirë personalisht që je pjesë e teatrave më të mëdhaj në Zvicër dhe luan një shqiptar role kryesore, shumë suksese për ty, vazhdo na bëj krenar, sepse ndihem edhe unë krenar dhe secili shqiptar me rolin tënd dhe përfaqësimin tënd që e bën Patjetër. në teatrat dhe në filmat e Zvicrës, me shumë aktorë dhe regjisorë të mëdhej zvicran apo Patjetër. të uesh janë. Bravo qoftë. Kjo është kamera e jote, prej sonte, mundesh me dhoni mesazh Faleminderit. sipas dëshirës tënde. Jo, mesazh, unë nuk kam mesazh special, po doja të thoja të gjithë të rive se gjithçka është e mundur. Duhet vetëm përkushtim dhe punë. Nuk ka sendet pa mundura. E mira e jonë që jetojmë në Zvicër është se Zvicra të jep mundësitë. Absolutisht. Edhe vetëm punë dhe suksesi vjen vetvetiu. Suksesi nuk kërkohet, suksesi vjen nga punë. Kjo kish me qenën një mesazh për rinin shqiptare, të cilët i kanë, falë Zotit, gjitha mundësitë, mbështetjen familjare, sepse edhe këtë mos ta harrojmë. Mbështetjen që shqiptarët ua bëjnë fëmijëve, nuk ua bëjnë nacionalitetet tjera. Shqiptarët e kanë këtë edhe duhet ta shfrytëzojnë me çdo kusht. Nuk do të doja që shqiptarët individualisht të arrijnë suksese, po të doja në të ardhmen që si kolektiv të arrijnë. Që është një problem madhor tek ne. Kolektivisht nuk jemi shumë suksesshëm realisht. Po pikërisht kjo mu më dhem më tepër, po Absolutisht. mundësit i kena. Ja, mundësit janë. Është mungesë bashkëpunimi, ndoshta është Egoja pjesa egoja nuk na lën krenaria ose krenaria e tepëruar. Egoja nuk na lën, jo krenaria, ose krenarinë e kemi të përbashkët, por egoja është individuale dhe kjo nuk na lën me ecë përpara se secili kemi dëshirë me qenë i pari. Pikërisht. Edhe më mirë mbahemi e vazhdojmë secilin rrugë tona. Edhe dalim të parë secili, se sa kolektivisht me dal një i parë. Pra kemi bëj zgjidhjene. Si individe jemi gjithë partë, u bashku bashkë del një i parë të jeti mbrapa. Kështu që pavarësisht të kësaj, edhe në kolektiv me pas sukses do ishte jashtëzakonisht e bukur dhe e mirë se i kemi të gjitha mundësitë dhe potencialet. Pse nuk di me shfrytëzuar është tjetër muhabet. Shumë faleminderit Arjanit. Faleminderit edhe për juve, uroj edhe juve. Domethënë, siç e keni edhe këtu shtëpisë së diasporës, është vetëm dritare për diasporë, ju falenderoj shumë. Ju uroj shumë suksese, jeni duke bërë një punë të shkëlqyer. Gjithat mirat për ju, s'di çfarë them. Faleminderit shumë. Zoti Drujt, shumë faleminderit, shumë sukses edhe për ty. Faleminderit. E mbyllim së bashku, jemi në minutat e fundit, Marash, faleminderit bro. Faleminderit bro. Shikuesve dashur, pusë keni gjithë qeft. Ju puthit gjithëve, po me të madhe, për qafimet mira, Zoti Rujt, faleminderit që ishit me neve. Arjanitin e falenderojmë, stafin tim e falenderojmë. Deri javën tjetër, mos u largoni, më po që keni. Natën e mirë.